Përgjimet e Prokurorisë Speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar kanë çuar në arrestimin e drejtuesit të Prokurorisë së Kukësit Edmond Karriqi. Prokurori akuzohet si i përfshirë në korrupsion, ndërsa arrestimi i tij ka ndodhur gjatë kohës që ai ishte në qendër të qytetit të Kavajës. SPAK përmes përgjimeve ka arritur të provojë se Karriqi ka marrë 2000 euro ryshfet për lehtësimin e masës së sigurisë për një të pandehur. Për ngjarjen është vënë pranga edhe Isuf Gega, sekretar në Prokurorinë e Kavajës, ndërkohë që është përcaktuar edhe masa e sigurisë arrest me burg për dy persona të tjerë. Arrestimet janë bërë në qytetin e Kavajës. Karriqi akuzohet nga SPAK për veprën penale korrupsion pasiv i qytetarëve, prokurorëve dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë. SPAK njofton se nga veprimet hetimore të kryera janë siguruar dhe janë mbledhur prova konkrete, nga të cilat janë krijuar dyshime të arsyeshme se Karriqi në cilësinë e drejtuesit të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kukës ka kërkuar dhe ka marrë përfitime monetare të parregullta me qëllim për të favorizuar disa persona në hetim, të cilët kanë qenë duke huetuar në prokurorinë e Kukësit. Pas arrestimit, policia ka bërë edhe kontrole në banesën e prokurorit. Karriqi ka qenë edhe prokurori çështjes së këngëtares Fjolla Morina, e cila u kap me armë zjarri në pikën kufitare të Morinës. Ai është komanduar drejtuesi prokurorisë së Kukësit në mars të këtij viti nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë.